به شونی را بابا چکای داره بولا چکا بیشا دوانو کمر دو بیستو نه بابا سونده؟ یا سونده، می دوکه چه نوکش نجه او مرزی تا دوکه پریشل پر ناتان تین پر سیکوریتات تا فیکسویم به تا نه سر، شکویم باش نوزینه و بیستویم به تا ای کاتا نیسیم تله، پریتی منو من فهم اون رگولو سم وان سوتا یو وشتیر کام سات کا برزای پراگون ایت تیم پورتیر می موا سگی پاتور اج وشتیر پر تار دو تکتی دو نجیت شکالت ا کاتر کاتر Nërsa këtu ndryshon punë. Zbesojt në djeri pëngjes. E zmalon këtë ty. Ashtu thua ti se nuk e një babandin, të ne. Ti thëm portierit. Ti këtë legjan, nuk e ke baban fanatik. Po shkoj. Po ti thuash? E po, u mërzita me prishjen e antenës. Ha, këlej mërëve. Ti mata po? Jo, baban tim. E filloj me mirë nga kaleja me letë. Hajde. Dëshëron të njojsh babajnë tim? Ja, ku është? Ku mëj? Ku? Ja, këtu në fotografi. Ha, ha, ha. Pas kaleja me të babajt. Ja dhe baba i. Ku? Ja tjeta baba. Edhe ti piture ke veç. Do të ndaloj. Me leje? Ju jeni baba i kësaj vajzës? Po. Ka nja 6 muaj që e një vajzën tënde dhe duhet a kemë bashkëshorte për të rjetët. Dakord. U muar ka laja me sulmin e parë. Tani e ke radhën tipa, ha? Me leje? Ne punojmë bashkë në salën e komandimit dhe juve kuptoni vetë, ne... Njëm shumë i lumëtur që djalin dënë të fejohet me një vajzë të një ishë fesë tjetër. Po pse more? Po qëfarë më kujtoni ju mua? Fanatik? Ajshe... A ishe za letësht? Falemderit, falemderit shumë, baba. Ate me tuk putrë frenë dhe? Do la folio. Folio. Tu andes pak? Si dush. Falem dhe. Me këtë rast, desha t'ju kërkoj... Cigare donë? O, po, kujtës, o, dhe. Jo, jo, falem dhe. Desha t'ju kërkoj diçka shumë serioze. Are, mos u kujtoj për drejtori mu? Zyra drejtorisë është atje? Jo, jo, ju jeni aji. Aji që keni ndorë fatin ti. Fatin tënë? Po. Mërë, unë s'ju një farë.
Unë jo vajzën tuaj, ne punojmë në një brigadë bashkë. Po, bukur fort e pasaj. Po, jemi dhe një togë stërvitin ushtarake. Aaa, shumë mirë. Ore, mos ku se ti ka dalë keq vajzën hitje, he? Jo, jo, kemi dalë shkëllqyshëm. A, desa, dysë duhet balë shime, he? Nësë një mënyrë. Pa, bjeri pak shkurti se kemi edhe punë tjera ne, apo jo? Unë dhe ajo jemi... jemi të një mendimit të shkojmë në... Po, dhe shkojmë, në ekskursiona, në aksiona? Jo, jo. Ne duham të shkojmë në... A mund të them troqë? Po, folë mërë që në mësore, ujë të si në mësore? Ne duham të shkojmë gjene civile. Ho? Gjene civile. Gjene... që a thonë? Gjene... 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 Gjene civile. Po, a ka mund që... ti njofë dhe unë? Për një vajza juaj. Për një shumë jo. Për një vajza, baba... E shikon kush po vjen? Kush? Tani i ke radhën ti. Mundohu ta prekë stato pak në zemër. Ndryshe... A, dhe ti, në vend që të m'japësh kuraje, po m'fut më tepër frikën. Hajt, hajt, mos ke frikë. Qëfar keni, duke një shumë e shqetsuar, mas keni në një nevoj? Nuk e ndjej vetën mirë. Polje? Pulsi orë në regull pra? Me gjithate, a dëshoni që tu për cilë gjenë poliklinik? Jo, ju falem derit, më duket se më kaloi. Shqetsuar? Më fani, ju shqetsova më duket. U, që është e jo fjallë, po kemi për detyr? A, ta mam. Ta mama shtu si që më kanë thënë, jo vetëm punëtori mirë, por edhe njeri shumë i mirë. Pse më njëtë një mua? O, oh, po si, unë ajo jo, kam dëgjuar të flasin për juve. Mos jeni juve atje në fotografi, jam nga bojnë sy. A i vetë jem, nuk mund nga bojnë sy tu. Po ju, qëfar prishni këtu në lulishtën e nërmërjes? Mos keni në njeri të ujnë në një... Papa, kam babajnë. Babajnë? Vajza ku jeni? Vajza ti që keni dalë pranë, aty fotografi. Pa. Si maj vajza këti këtu jeti? Po, vajza ti jam. Po, po, kini një baba shumë të mirë dhe si punëtor nuk është i keq. Ju faleminderit shumë që po ma lavdroni. Po muaj baba po mërë në qavëq. Në qavë? Po. Fol maj vajzë, si është puna? Unë duhet fejohen. Eh? Shumë bukur, fejohu. Ju në mosh jeni, e bukur që janë keni, i lumeja i bukur që t'ju mërës. Babaj më pengon se? Babaj? Po. E pse? Sepse ai që duat marrun, është i një feje tjetër. Po abitën.
Jo, me të vërtet po habitem se ky baba juaj e mban veten si shumë përparimtar. Hanja, ashtu e mban, por ama veshtë e fanatizmit i mban pështjellaj. Ai hiqet si njeri shumë përparimtar, por është njeri shumë fetar. Juve besojmë kuptoni, apo jo? O, ju kuptoj, ju kuptoj, ju kuptoj shumë mirë dhe dëtoni moj, po si... Ju falemderit shumë. Falemderit. Po jo them konfidencë. Po si? Për shpëritit në për qytetë se unë gjoja qenë kam fanatik i kamufluar. Po që është ashtu? Se gjoja qenë kam një pseudoateist. Ba, po kush juve? Se gjoja qenë kam një fanatik me gjufë. Kjo është kulmi. Si them kulmi? Pra një ky fanatiku me gjufë do të fejoj me djalin e i shfesit i dashurat. I falemderit, shumë falemderit. Me këtë rast do të regoj se cilë janë fanatik. Unë, apo ata? Më vjen shumë keq që është baba juaj, por unë jam parimor, unë të godas. Unë nën të kemi, djel të kemi, hal të kemi, mbes të kemi, unë e godas. Godit e baba në tim. Pa mos e godit shumë rënd, diku këtu në krasë, më vjen keq që kam baba, apo jo. Si do t'ja bëj? Denim kërkoni mu. Po ku? Në qendrën e punës apo në shtëpimi? Ja, mam jam në qendrën e punës. Se? Po se në shtëpi kemi grave. Kam edhe një djallë shumë zevzet. Mund t'ju thot një fjallë. Fjallë e shkon vështë fejumit tënë. Vjen a jemë rrëthon shpine. Shkon puna në grushta, në shtjelma. Mund t'jeni në tragedira. Mund t'u regu? Regu. A mua më fani se më të të thre. Miro pafshim. Miro pafshim. Për sa ju thash, mos i thoni gjë, babaj. Jo, jo. Ha, fole? Hiç. Si hiq me? Së bëgje. Me gjithë me dhe kepo? Riga cak. More, kujti kënë gjarti? Nënë sa po basë? Nuk e di, thonë se i njaj halës. Qas, rrugën së të njërën! Hajtë, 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 se merë me haku tam rrugën nërë dhe puqë farë një rytë nuk kam paja në mykja dhe të zeti, që se për e rehatoj shpetë shpetë. A, po gati, miku, miku, për... 40 paska. Me gjithat e duhet ja kemi frigën halë. Ka një kohë kaj që se luna stopi. Sa t'jemi gjallë, unë nuk përsritet ajo që nulli me vajzen para 7 vjetëve. A i për shpirtë dhe djalin e nëzjen nga shtëpia ashtu si vajzen po e mori vesh këtë punë.
Pa për i kishën fejate, si kur ta thirishën zemër. Kush është? He? Shhh, karë, papa. Jo, nuk ka. Që janë këtë marë i fejtë e marë e birë? Ka marë dhe me i frimë. Pse? Baba i vajzës është dakord. O, të keqen. Edhe baba jonë është dakord, por ndryshe. Si ndryshe? I ka dhenë fjallën vajzës e o të ndrimoj të fejohet në atë djallin që dashuron. Por nuk e di që a i djallin jam unë. O, po në boshe. Atëherë. Atëherë mora vajzën dhe solon shtëpi. Sa mirë ja ke ba. Shtëpi? Po do të njësë në një skandal, të nëzirë jashtë ty dhe vajzën. Sa t'jemi gjallu nuk u dzënë, por adon me gjithë zemër se ashtë gjunat talësh me vajzët e botës. Nuk talë e maj halë, e dua me gjithë shpirë. Ma shumë se halën? Thuje, thuje se nuk ngele t'atëri. Po ku e ke lënë vajzën? E kam lënë të fuqie. Po t'i thuse dërë si shpirëtin, e pas t'i lënë të fuqie, shko me rethire vajzën t'vi në shpi. Po t'i del më i t'past, hala. Qen ka dhe bukur shejtania. Hajde t'past, hala t'past. Kam të në që halë në kam t'kohës, u prezentua vetë. Si jeni? Po t'i dhu pak se dua t'shof nga afer. Krejt për pas aku të kokër kur kam qenë ere. Që ke qenë ere në jep jallë? Ja, marë, po në kam lejë kaq. Dhe sa mëre birë kur kam marë nusë unë këte shpi, kam dhe gjutë e porta një. E gjithë ma hala ka dalë të më shokë. Bile, një djali ri që kishte hypë majet fikut për të më shiku ma mirë, nga bukuria ime ju morë në mëntë dhe ra. Si lumë ju për këto ditë bardha. Ka lezet kur trit martohen me dashuri e jo me shkusisin e? Ti hal plak dhe e ke kuptuar kotësin e fes. Kam një sekret të jetës ime. Para 15 vjetëve, isha 15 vjeqë. E rasisht, unë joha me një djallë të ish fes tjetër. Ka që më hyrin zemër e djallë, sa pa ta lojtur me që mas ti. O atë, o nuk martohen për. Oste rol feja për mu. Njeri unë nuk dashëron me fej, po me zemër. Me zemër e nuk një kur far feje. Baba, gati mbyti, hëndë e më rënqefët trupi. E morën vëshklerikt, dhe u thanë prinderve të mi, kjo vajz ka dreqin bark, deri sa kërkon të mërojnë fej. Për tja heqër ca dreqen, duheshin bërë ca lutje. Një mafi noku erdi në shpi dhe dëshmë në rynin dhomë. Sigurisht me pëlqimin e prinderve, mirë po unë i ka përdurqë. Nalëtha, a je me përëndia me drejzi. Uj, ta që po njëri zotis duhet klasë kështu? Par zotit, maj. Po ti qenë ke ma zot se zotit. Ka më vënë shpinë. Aj nga, unë nga. Aj nga, unë nga, më hini ataja, ta që pa më bërë kënjëri. Ulshuni malë i vogël. Aj, besa sot tonë asu shkunë, por fatu i nga mrapa, ja trema dreqin e malë. Ta shiko ngele dhe i dreq tjetër për parënësi. Mere me menun 15 vjeqe e njoha kush ashtë feja dhe klerit. Jo, ma, sot që ju janë apsi gjithë vetë. Unë për vete,
e ja pëlqimin për djale, për vajze, për të gjithë. Nga mërëna, a thu që pa ju futen hajdutet... Mos vërtitore se na dëgjojnë komshia? Unë e mallë vërt që pa na dëgjojnë komshia, shmitime jamun. Na plaqe, e... Ja, po si... A, keni pun shumë, a... Po ti thu je imram jam mire, burri dheut. A, ke drejt halë, po jam me miza. Pa ma i pa me greta. Pa ma i pa me thimë, tha. Me thimë, tha. Nga i kaqë, po si. Jam i në të shurë halë për një nxarje që më ka në lërshet. Po pëse si ashtë puna, he? Ti a din se më vjeni në atë me më këllit kur flasht? E di. Po pëse më këllit e shpra? Vjet. Maje! Sa dal nga puna, në një lulisht nërmarjes, shof një vajtë si me kishtë ngurur sëtë si shi tjeta. Ajo shiko, unë shiko. Ajo shiko, unë shiko. Unë edhe synin e kësë nuk e kam si dhonë, mas paf synin e kësë se sa pa shunë, për dam të i datë fikë e urzu të kam të mija. Vdic? Pa, vdic, pa. Vdic? Jo me pasi vdic ka ka shkollaj. Pa, një njët i atë vajza? Kur njët... Kur njët time nuk e kishe pa, më thonë. Po, a din ti se bia ku i gjishtë se? Pa. E bia ti... Ti me i... Kuj ma? Ti me i si... Aha! A ti hidraulikut! Ti me i që më mën vetën... Që më mën vetën për parimtari më... Pa, pa! Ja i që më bëni hërë që më kritiku për apor dhe të lasë që më gjuhë që i fanatik! Që i fanatik? Pa! Lasë ti, kulleshe ti, teshëshe ti... Pa jam e ftofën ma? Maje! Pasha kryte një atë një djallë, po baj një punë që se kam bënë kur. E pastaj një pëqe? Pastaj mori lumë hola, më lutë që të një moj e shkreta, edhe do të një moj, more, o do të fejoj me djallin e ishfesh, o do të lësë nga oficiri kresh. Po në kam hapë për të morme, të gjuj mu fanatik, me këtë rast dhe të të regoj të gjilve, se cilët janë fanatik të vërtet, janë ata, se në je puro ateist, puro përparimtar, edhe puro njërës të kosh. Inshallah. Inshallah? Hal. Ti si mëgjun me ku jam mëri hal? Ti ven vesh. Jo, a shikon ti si mëgjun, po ku është fanatizmin të unë mëri dresh? Po pse, pak të duke që nëzore vajzën nga shtëpia? Vajza i ku vetë? Ja, ja, nuk e nëzore se mëri pshatat. Po pse feja vëndrët nuk përkonte me fejnë e vajzë fëndër. Gërë, lutem shumë. Mas bin gjallë gërën zërë, ashtë. Për vajzën kam hesh, për djallin do t'flas, bile do t'përtas, ja! Ha, mare, kush shasht, kush dreq jasht, oj, sot i shpis! Brigadiri, kush? Regulori shpin, brigadiri! Hajde, bujrum! Hajde, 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 shpetjoni, regulori shpin. Del hol! Hajde, mirë që erdhe! Mirë që erdhe! Ja ke bërë si burra. Urdra! Mirë mërëma. Mirë mërëma. Si jeri? Halë një gësht, brigadiri
ma i mirë që kanë në marja jonë. E kam shok me kokë. Mos me lavdrosëm rritën vetë. Ja, ja, se një është të vështë. Mirë, brava. Hajde, urna. O s'kjallem e të grullë? Se kam panë, ja. O s'kjefaj. S'kjefaj se ku me pa që e fisaj, në punë, në shpi, në shpi, në punë. Pa dhe thamë, dilë mëri me shoqë e hapësënët, Merre me mend, thot, merre në mend. Merre me mend që s'majt mend që shku s'ke nga dalë burë e gërë. Ata mos o ankoni se vjetë për një maje keni hangen një akullore, pa mu. E, ha, mos nga qogoje lëngë, se ne mërë i dashur brigadier, pa më varsisht që s'kemi kohë dalim, bashkojmë shumë mirë me njëni tjetrit. Vese desha se ta nga të smoj, se jemi edhe si dë komik, nuk pëshon humorin shpiton, kur... Ja që atë, deshta me thonë shënë edhe. Një është të shoku brigadier, shkyhemi gazit për kurgjasen. Jo, shikoj e grunë, si si zilojnë sënë, si lëmë dhe onit. Prej tash një smollë dhe shiko për mu. Diqka blu i titu. O nën, hape, jam unë. Djali. Po që zakon të poshtër, keni moj me mëllë dherën me shullë? Ti mare mëllë dhe? Unë? Po, kur është brigadiri, mëllë dhe derën. E pas ke mëllë ti, pra shoku, brigadirë se unë. Jo, e mëllë dhe ti. Jo, e... Hajt, pra, dele hapje dhe. Ja, flejnë jashtë. Tri duhet vinë me kohë, se ka regula familja. Apo, ka regula familja jo në shoku, brigadirë. Nuk ashtë të dhe fërdvonë. Jo, mërë nuk qenë ka fërdvonë. Pas të erin i ja ka dhe nevojt dhe fretë. Apo, të mos e në rëdhim rinin si pulen e në kosh. Si pulën në në kosh. Se iko e kohë, kur i një ndu e në në pulë si koshin. Një më në në kosh si pulën. Se edhe pulët më dhimen të shkretat kur i fusin në në kosh. Liri një, si pulët. Si thuti? Vi djali mërëna, vaj. Një ashtu si thuti mërë, pa hajtë pra. Hapja dherën djali. Mirë mërëma. E, ha. Ha. Sëpër shëfër në regullë sa ndë, mos më ke bërë fjallë me në njëri, e zënë me kënë, ha? Po mund të flasë në sytë e këti shokët dhe? Po qështë në rajo fjallë, po kjo është njëri shpi, s'fallë lirisht, hapur. Sot në ka ndodhë një gjë e papër qështë. Po që farë ka ndodhër, pra fallë? Një shokja ime e punës, karën... Nga shkallët? Jo, karën brënda. Ku, brënda, ku brënda? Në dashurit. Ku, në dashurit? Uuuu, da i këbutën dhe janë këmë, unë këtë hova se që farë ka në ullur, po ne në dashurit, në dashurit, në dashurit kemi redë dhe zhjitha pa jo. Aja, ne dy jemi marë me shkusi. Gjakët, gjakët, se gjithë me dashurit, së mund të merën dashurit, e? Po, atë lezet? Jo, po ka në dashurit, kretë në rishet. Si në rishet? Ka rënë dashuri me një djallë të ishë fest tjetër. Si, për për të shpjegojrë. Ka në rënë dashuri djallë e vajzë me fejtë kundërt. Për pashtaj, pashtaj. Për pashtaj, mërë, qka këtu, pashtaj. Pashtaj, prindrit jo vetëm nuk janë dakord me këtë fejës, por për kundra zi i jati e ka vënë vajzën me shpatullë për muri. O të ndajet nga djalli, o të ndajet nga prindrit. Si veproj vajza? Ka rënë halë me halë. Të ndajet nga prindrit i dhimëse. Të ndajet nga djalli e ka jetën për para. Si e këshilon ti, baba? Si e këshilon ju në? Turpi, bal! Turpe për te i turpit, bile. Po si mërë, sot në shekullin e 19... 20. E po, 20, po. Ti esh fanatiket në nga tronë të natë në përkëm. Pasha! Pasha, pasha! Jamaj, pasha tje jo, pasha tje e po pasha këto, pasha dashurin! E që... Jamaj, pasha dashurin që kemi bashkë shoku brigadier, do t'a kishe varat se njëri unë në mes pazarit me dorën time. Pashi! T'i
ti ka dorë me i post hola, se përna digjën edhe ma hola. Mori, do zvërtas që të më dëgjoj e tërbota, ma i pëku e shpar, ma i fanatik, ma kuzojnë mua për fanatizm. Por, unë do t'i godas, eh? Do t'i godas, eh? Do t'i godas. Si për duket se për flasë. Po, sikur e i djali ti ishte juni. Lënë më jatë më abet. Ja, du t'a... Ku kam hollin nuk e ku ki hollin ti. Moje men, një ndurë. Nuk të lëshoj pas në tregove. A do t'ali ishe djallin tonë të mërë dhe një vajzë të vejzë tjetër? Unë do t'jo kishe këput kryt me dorë. Atë do t'i thëmë brigadirit që t'i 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 Po ju njihni, unë do të godas, u do përsas. Sa më ndinjojnë këto raste flagrante? O kohë zakone prapanike, që do të uve shirmin dhe të uve. Mirë selë, mirë syzë. Po vajzën, kure kanë zjarë nga shtëpia? Pa shti, lile e shkreta s'ka zvënd ku të flejtë. Po ti ta kishe marrë me vete, mërë, po për linat nuk ishte baga zepi? Kamaj, pa ti për vajzën, brato, ta si jelë të këtu. Më falësh. Më falë një shoku brigadier se unë nuk në ullë është akdo. Të kuptohemi, me mëndë, e? Kanë gjerë vajzën jashtë, ajo s'ka s'ko të flejtë. Halla, thot, një natë të mërë një mlejtë. Si thu? Po pëse një natë, more, shumë netë. Bile ta kështë sjallë me vete, po në rastet tila, kur dhirë kokën fanatizmi fetarë, po ne duhet jemi të parë që të një mojë ma tjetëri nësë atë tjetërën, more. Kujtoja se mos ti babaje... Që ke kujtuar, mërë ti, nësë jemi asë të kushto, asë të qkado, apo jo? Asë të kushto, asë të qkado, apo jo? Mëj se s'kam vdekun, kush për të pëtë? Po ku gjinë dhe të vajza? Jashtë, apo? Jashtë, budala, mund ftofet, shkon thire bërë! Hajtë kapire vajze në shpinë. Apo më zdojnë që ta thrasë të tatër? Jo, po i tatë, po keme firme, i sjeshtë puna! Po ti për vajzen pra kish urdua? A, për vajzen, e? Që ka ngellur jashtë, që pas ka ngellur jashtë, e? Themi ta thrasim brenda. Dhe u thoni që ta thrisni brenda, e? Si thuti? Një ashtu si thuti, mërë, po pëshu më në më në nërëve, mërë, se në më në më nërëve, nërëve, e? Frik? Jo, po, nuk e di si do dalë fundi. Fundi për hajër. Jetë në i plak ose në i plak, që ta lejo a zënë jashtë. Po, edhe hajtë. Po një, mërë me këllët e me kravatë, këta nuk i honë e pështëtë tonë. Si, si, the? I, nuk i honë e pështëtë, thashë. I! Po të vëllë, pa të kapi kush në fëta? Po të edhin që kur përmen kush ose kemi musafir, mu të do të marrë në gjithë mund lendra. Moje! Hajde, Luisa, hajde. Unë jam nëna, kjo është hala, është miku i shtëpis, nësa kë këtu është babaj. Qëpa duhet thush? Mirë më brema një të gjithë. Mirë më brema. Si e një ju, ajo vajza që kam takuar në lulishtën në nërmarjet? Po, ajo vetë jam. Ajo vetë që në këni. Me falni që rastisi kështu. Po sa i lumëtur është djali juaj që nuk e ka babajnë as pak fanatik. Po që në ku? Se i ku koha fanatizmit. Ma cili besë, të spigjet, baklavat, bërik, i dërgojmë parë ose mës festave fetare në furë. Po, sepse edhe një laknore, lakori që i dërguar pak u i desh në furë. Pa dit. Po si, pa dit. Pa dit, pra. Po një të po themë dhe unë, që të pa dit. Të pra, po themë dhe unë. Se nuk ka lagjen të unë, burë më për parim të arse burim. Dhe të vërtet, bjenë si kore në vdojnë nësi, e meritat një rrëveri. Ma se një vdronish, ma se një vdronish. Të gjithë mund kemi me të një. E? Të gjithë. Të gjithë. E kusht nuk mund të ketë. Ajo mërmenja ju se deri unë mund të kemë tek tuk aty këtu në një metonimës. Unë kam pashtruar, mjaftë dhe vazhdoj të pashtruohem, dërsa ta bëjnë nërgjezjen tepsinjë. Si, si, the. Tepsinjë, thashtë. Ta me korrent. Dhe nëse ka i pytje brigadiri, falë. Mos ma mërë për të keshë. Po që është e o fjallë. Si kur t'kishe vajzë, në këto kushte, ti si do të vebronjë? Shëgjërë që s'kam vajzë. Si? Deshta me thënë t'kunër dhe në shpeta i goja. Shëgjërë që kam vajzë.
Bilet do ta sugjeroja që në fillim që të binte në relacion e dashurije me një djalë të një shpes tjetër. Me do e mos do. Me dashuroni, mërë. Mërë mëj. Mërë mërë mëj. Mërë të mirat, mërë mërë. Jo më pa ishte ish fenave të tira. Pa nëshka qenë feja të dingli majmunita. Shoqe familjar e të shtuar që në nëron. Më lejoni që ti the me lunja dy fjallë. Dy. Mirë ato primër... Mbaj. Që prishin në venirin e fmive të tyre me dokra e prala fenash. Jemi në shekullin atomit. Sateliti po i silët gjithësis. Edhe ate. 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 Jo mëj ate. Po ate. Ate. Nuk e pa, as nuk e takoj, as gjikun. Atëher, përse të kapemi pas gjithëve të fyshkura të fes. E përse... Moje... Sikur po nëzitohemi shumë më rëbërë. Këto janë shakara me thara. E po sikur të në lërë jatë i djallit vajzen? Jo, nuk do të nëllë kur, më i dru. Po ku e njeft i djallin që i flet me kaqë siguri? Po unë se kam parë fare. Po kam pyt në rëmare, më i vajzë e të shëron. Qëfar duhet tjetër? Më lërë jam baroj. Lërë e halë se ka folë shumë mi. Adi si shpona, baba. Po t'i folë mëra ke jo arrangoja. Thuja, babës, gjitha, pa frikë. Take, take, take. Mirë të t'hala, mos mbaj gjë. Baba, unë... Oj, sot i shpis! Kur shenë dhe? Ape një portë! I jati vajzës. Ta një e keme hak, ta bësh për dy para. Ma Ish, shpartaloj atë fanatik! Pa panik, pa, mos u tremni. Kujdes mos ndështë në një skandal, pa të mundohem t'jem sa maj për më bajtur. Kam sinjalizime! Se vajza ime është të rehumë këtë shpi. Je vajzë ka ardhur me safire, por nuk e dim se ku jashtë. Është një vajzë me flokë gështej, e me një fustan bëjroz, e me... Me jakë. Me jakë? Dëbardhë. Dëbardhë? Pa, pa, hajde urdroni branda. Lomi, lomi. Ku është vajza? Ha, këtu qenke, ha? Dhe më falni se hynë ashtu furishëm. Por kjo i me bi, ma ka sjell shpirtin në majtë unës. O të të pajnë ashtu si themi ne, o s'ka. A nërshisko këtu? Më falë që po të them këtë në shpitime, por unë të kam johur për tjetër njëri, e po më djelë tjetër. Shemore sot në shekullin e 19, njëset, baba, ti është fanatik, e ti fanatiku, akuzën të tjerë për fanatizëm? U tërzu. Më falë. Papa, ta shti po t'jap të drejtë.
ti e ke përzan vajzën nga shpia. O të të bëjnë si themi ne o s'ka. Ja, Maria, nuk jena fanatik. As ti, as unë. Vetëm se ne dum, vregu. Ke larguar vajzën nga shtëpia, se do një djalë të një shfes tjetër këtu, on. Godas? Për në qofë se vajzat ka ikur pa leje, ashtu si që na ka ikur edhe neve, këtu të shtërgoj dorën. Unë mendoj që do marrë vajzën dhe ta qosë në shtëpi. Pa, pa. Ashtu mendoj dhe unë, bile, një të shtëpi. Edhe ta fejosh me atë djalin e i shfes tjetër. Ashtu. Jo! Lene halë. Që mërë ti nuk dënë të fejësh vajzën me djallin e ishve si kje dëshurën? Kur në jërë? Kur? Po mirë mërë ka ku që fejën, pa e fejë jo në mërë. Ta mërë, shalirë, që hajtë jërë. Pa fredë, pa fredë, pa fredë, pa fredë, kemi probleme tjera. Pa hullu halë. Në falëni, po nuk lejë absolutisht që të nërhyni në qeshtet e mija familjare. Djalli ju. Juni. Ashtë djalli ish. Shka mundësi? Pa ka mundësi që prini, më shnjohin që mjeneve. Por t'ja lësh, pa jetë ti që në këzën rrugë e më dhe, o marë këtë vajzë për gru, o bje vdes? Pa i e. Shuar një dhe t'ke ma të fëmë ati? Jo, pjëtë e vajzë. A moj ti? A moj ti, ti që t'jetë fiktë. A të thosh, moj mos të vinje në shpi, moj, a të thosh, moj, se kam një djallë zevzek, një djallë të poshtër, faqesi, që i mund prishin në të fejumin tënë. Po, po ti, am të e vetë se do të fejosh ma djallin që dashuroj. Në të thosh, pa jo? E pra, djalli që dashuroj është djalli ju. Po nuk do marë të prishën me të farburit të rahatrin të uj. Thaë jo, edhe jo do të presim. Po t'ja i thë se do t'a nimoja, nimoja t'a një. Ti? Vash, vash, mos e marim me zëmëri. Nuk është dakord baba i vajzës. Nuk është dakord. Mirë po vajzë edhe në djali. Edhe djali edhe në vajzën. Shumë një. Deri këto nuk kanë një kërështë. Para male primi duhet të pytët. Po, nuk jemi punë i gardhite. More, nuk jemi, dhe nuk jemi, mua, po ku këtë drejtën të shtërngoj dorën, mua, po për nërëshë unë të godas. Për herë të fundit për të pysim. Doja japër shvajzën, apo jo? He, për he. Me gjitha të ne djali nuk në mbetët pa u fejuar. Vajza ka bëllë. Unë duha këta dhe pikë. Pushëm, Arti, pushëm. Dishe kur flasin më të mlejt me të vejtë ditë, dëgjoj. Përse më lekshtu në balë? Nuk do më nëjmosh? Vajza ka të drejtë qaj në të lurinë fort bile. Njëheri thu po, pasta i thu jo. Jo miku me leje, jo pa leje. Prala. Unë të thëmë të drejtën, kujtova se do të gjeja pengesa nga im shoq, kurse del te që e heq veten për parimtar. Lërë, moj grua, lërë. Kë nuk e bënë për fanatizëm. Po vetëm, vetëm se i ka ikur vajza pa leje, ashtu si që në ka ikur dhe neve. Masi mami të rëpë më një në më thellë. Ti vajzë, hajde, në shpinë të avë. Pafshim halë, miru pafshim shpirtë, miru pafshim nëmë, miru pafshim baba. Hajtë, natën e mija. Miru pafshim. Shiko, shiko, s'ke një tërp nuk keni. Ani të shuri për para prindrë. Hajde, bash. Në falë një për shqetësimi. Natën e mija. Natën e mija. Pritë se po vjëllë.
shkoni shoku brigadier. Po rini sande. Po ham çka të kemi. Kemi vënë edhe ku me fjalë. Ja se vën marangosh. Anadër shironi. Natën e mirë. Miru pafshin fanatiku i hall. Sa e lumtur jam unë që e kam këtë burr, kaq përparimtar. Jo, grua, kjo pun nuk maroj. Në vënd që? O, mos ki frik, mama, se më nuk me të pa marruar. Ajde, grua, ajde, se shto gjanë do të regulot më smiri. Me dërim, por shto gjanë do të akrish. Kam frik se nuk do pranoj me smiri. Po do shikoni hurdja jeshim qdo me dërim. Me tek, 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 me pikatore. E shkull të shkull nërgjesi pjarë. Pa, pa, a shtu me ndoj dhe unë duhet me vepru me shumë pak. Mo flisht nisëm që me në fare, u bë apo jo? A shkeroj, mama, nuk? Në qoftë se për zemë vajzë nga shpia, për arsyrë se kjo t'ka hikë nga shpia, unë për të shtengoj dorën shtengoj. Më ne dorën? Jepi dorën? A, shto. Por në qoftë se ti, e për zemë vajzë nga shpia, se tonë mu feju me një vish pes tjetër, unë për të godas, të vras, të pres. E ngritur ka që heret. Kanë dhimbje koke, baba. Pse? Edhe të që bëjnë dashuri i kanë dhimbje koket? Ha? Baba, ti e kënë dorë. Po të duha që ti e mbush më ndjen, babaj të vajzës dhe neve në pushon dhimbje kokës të dyre. Po ti ape mërëm se sa luftova për t'ja mbushur koken ati. Pa i mbushet koka? Ha? Pa qëta i... Nuk ishte atë kushe disë qëfarë?
Femër, si gjitha femrat, nuk e di që dreshin të shmushur kokën në femën mërë. Qa pa bandi? Mërëm, nuk kam mëllur së të tërnatën dhe të kam sjellur nuse me katalëm. Si dhe mërë, ku pëjtë, si pëjtë, qëketi? Po ju e keni thjetë në ramë në bërë të shpisa? Ajde, hanë. Si duket vajzati i përgjesit komunales? Para nana timër! Rihalpi atë kafet jetje! Po, e pia e ati që në ka regulluar televizorin dje. 15 kile femen? Ja, ja, nuk se ishta jam rëpsh. Nusë që ta mu shtëpi. Mëri grua, mos më ha përënin, po mos më ha mëri përënin e mirë, dhe nëna, qenë ka 15 kile femër, peshe le, mirë, po. Ja, nuk e dënë. Qka nuk dënë? Po nuk e dënë pra? Po qka nuk dënë, unë e nuk kam folur asë gjysim fjallet. Papa, unë nuk du asë një tjetër veç asaj. Po ti, apë e tjotin e vajzës mërë? Jo, nuk e pa. Nuk e pe? E pash pra. E pra? Skandale? Po t'ishte puna që thjesht, brigadieri më rëmë t'u ishte dhe mund t'a urdhron të nëmër të kolektivit? Kam banim vajzën aty. Na, asa ti si jam bajti se? Po mirë, po si kur baba i saj të bindet sonte. E? Ja. Ka një kokaj që... Pashtoj, për që t'morim nuse me zortnet? E? Mira tere, unë do t'a grabiz vajzën. Si ta, e? Ta më mbesat si edhe mine përgjyxje. Kur? Kur? Mos i e fanatik, Vipqe, e nashti e si përparim tal? Shiko hëll, se dhe turimi! Jo, pashore se e my të kanarinën! Shiko, ku shkojnë mërë? He? Pritë se po bëjmë një copë rrugës bashkut. E kam lënë të takojnë me i shokë të palati sportit, he? Shiko, se ma shkenë në takojnë me atë? Jo, jo. Jo, he? Jo, jo për nëjësën, po. Po i folë asaj, në ke e poshtruar gjithën. Aja nuk dënë, edhe ne, përsa ta ullim vetën? Siguria t'ja është njësë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Bëgjese. Mamaja ta se unë do ngellim brënda. Do të bëja që të shkime të. Ne sot ose ne sërfejojemi. Mori fund kë punë. Edhe babaj me siguri ka ndruar mëndi që shmërëm. Ndej një gjithë natën pa gjumë. Janë zori i natin kanarinës. Kini për të parë juve tha hala. Ja tre goj unë ati, ati e në ndërmari. A bëj unë atë që... Mos i shkoj mendja kur të bëhet pengesë për të fejesë. Dhe e bën ajo. Thank you.
Omar, pa, pa! Do t'fles! Do t'fles, do t'fles me zet lart, sa të tu në gjithë kjo sal! Do t'dale vërteta! E vërteta, lakuriq! Ja kështu! Dhe kashtë dhe brigadieri, mos t'mlen gënjej! Unë, shoqje edhe shok, ishe d'akord që në fillim, por kë, pyter një dhe vajzën për deshe. Jo, se e fanatik, jo. Jo, mërë, jo, po si prind. Se prind një shok, ju e dini. E i nuk je do të keqin, kur fmizve. Ky nuk dishron të se vajzë kishte i kur paleje. Se a i, a i imbir, e kishte grabitur. Si? Grabitur dhe ma kishte sjellur në shtëpi, pa më pyetur fare. Me le, pa cili syt prej me jetë njëherë. Po si kur i jati i vajzës, thot po, ti a do t'kesh kundërshtim? Po mirë do t'hava, po si kur t'ja mushim mëndje ne kolektivit. A, po. Te pik, desha t'a thosht jam vetë, por e harrova. Drejt është. Por ama si thoni ju. Po ti mbushet me një këti nga frika. Nga frika? Ose nga në një arsy tjetër. Tamaron? Jo, tamaron në qovë dhe me thonë bjën e boc, e të prishet ajo me print e saj. Një minut, qovë. Unë nuk duhet ketë asë një keqë kuptim në gjirin e kolektivit tim, dashur. Të kolektivit që edukohemi qdo dit. A i po i gredhon mua betit, mos i zini bet. Kush unë? Pa! Pa i mëj hal nuk ka pas kundërshtim, as tje, as sot. E të tha? Apo jo? Ja se kë mi ka ikur pazarit parë. Ka ikur pazarit parë. Pas ta jashtë edhe një punë. Qka halat që mbjen qaf mua? Pse nuk i drejtohet babajt vajzës? Ky ende nuk ka folur atë gjysmë fjalët. Po çfarë ke me mua? Po s'ke folur atë gjysmë fjalët. Tash ke flas unë. Po të flasish, po çka kujtove ti qyre? He Marbulafiç. Apo na jep vajzën me qef, apo don që ta grabisim me kolektiv. Me le. A të thash sa është burë këve, nuk e lëbin atë që... Unë dhe i diku, e pranoj gabim. Mos deshe të rrëgjati? Unë kam pol njëherë, mërë, pol për vetë. Si dhe? Qke me mu mërë, ti fol për vetë, thash. Ti bijem shkurt. Ti a, je vajzën. A ti si është puna, mëj. Ashtë puna... Që si e në rëtull këmër e shokë, a ju thashun se nuk dënë. Se të detyrën, pas të e është edhe burë. E burë nuk e hënë atë që thotë, por unë kam një propozim. Ti apim kotë, menoj, të reflektoj, të vendosë, po si, pse jo? Unë... Për vetën time, jam dakord! Belaje? Dhe kvajde. Me leje, shok. Me leje. Nuk jam dakord. Nuk jam hiq dakord. Kësa i thonë me të dhanë njëse me zarim. Kësa i thonë shkelje. Shkelje demokracis. Gë. Kësa i thonë. Të haj buri fjallën si me hangët. Një salqiqe? Kësaj i thonë! Nuk di se qëfar i thonë kësaj. Unë të më drejtën jam i revoltuar. Jam i revoltuar sepse një shoku i klasës son punëtore e të rëdhë fjallën si tëllë.
Po kje, po kje, kje është parimore, morë shëmë, është parimore, është parimore. Da të nëkohem, da të nëkohem, deri lë, lë, pasi, kaq kish, kaq, kaq, qeci, qeci, unë propozoj që të bëjmë 10 minuta pushim. Hajde, muro nipqe, këte gzim ka Alla. Po unë që gzim kam, he? Ku kam gjetur djalin unë, hm? Dhe pare kam unë, pastaj ti. Të nga trashigohen. E, Grushk. Për kur pala martesëna, fejesëna. E fe jo veqe djali? Kushta maj? Halla mërë? Halla. E fe ju e dje djalin? E? Për djalin e kam lafin. Për kjo është kulmi, mërë, kulmi. A do të në lesh me e pive, a hatë këtë shkareta, apo do të në zesh në fytë? Unë deshta me të uru, mërë, vla. Nuk du, mërë, vla, me ma uru, hajde, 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 nishu. A morën. Qëri? Tu morën nëmë? Jëmë tërë bulluar të sa. Ike. Qëtë të ashtë të qëgjeti? Masë që të sa e bisedoj këte. Hajde. Avash, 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 hajde. Drejtë, drejtë, respektu, i vjetë e barba. Gjitha këto që po njashin për rrëtha po jatë. Po si shem prekur? Si shem prekur? Unë në shekullin e... Na në më lijen. E? Njëmër po në shekullin e 20. 20. Ti më në shoku brigadier mësë me mjoftu mu për qka po nëllë për rrëth. Po nuk e fajti jo, nuk e fajt. Fajet mi ka i me shosin. Por tash po shef e la jo, se qëfar qenrimi dhe të mbaj sa që kajnë shpi. Tash po shef! Po bëj si ku nuk dija zgje për këte fejes. Ty tjetë. Edhe unë të përbojnë këte nërinjë. Dakord. Mërëm nuk kam fjetur as pak. Pse? Po kam cakoj që jetje kishin një fejese. Si të hengu gjithë natën bëmme, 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 ty tjetë. Mërëm po këja hengë duket se vjen nga shpja jose. E? Mërë dhe mu një ashtu pëm duket. Mas keni në një gzim familjarë në shpi? I zoti shpis nuk din kur gjanë. Sa i thonë, të nusja, hanë e pinë, dhe dhe më rrishë e nuk dinë.
Por unë nuk kam vdekur ende që të bëhet shtëpia pazar, e zoti shtëpis pas dikur që... Po kësaj vjen era trastim! Ma këtu vjen era fesh! Po, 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 atë era pa të gjoj edhe unë! Ua, urdhoni brenda! Hajtë se njerëzit po presin! Cilët njerëz maj? Po njalli mirë pra? E jes? Po, po! Se vazhdi më kush ma të jot, e mat apo i tatsh? Mirë se erdhë. Mirë se erdhe. Shajon, maj këto njerës, maj që... Djali unë me vajzën e hit. Po ku shashti zoti shpish, maj këto unë apo ti? Të dy, më të hordna mërën. Hordna mërën, të mërën, të mërën, të dy edhe me drejtat barabarta. Me ja morë vajzën me zërë, he? Po? Po me të oda binjes, me të oda binjes ku shkërë. Po se marë binjes vrite. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mërë o do të binësh sot o kur. Shfarë të mund, maj? A je, apo si? Edhe jam, edhe s'jam. Sko dhe jam edhe s'jam, po a je, po përpën? Se me zërë? Po, me zërë. Prej në odi të në s'jam, pra. Ashtu, e? Po njështu, po. Ky është fundi. Po marë vajzën e djallin e po tere me po shkoj. E? Të përri me në gje? Në, në, në. Edhe po qeshesh. O, pa t'ka hi e fakt. Po në ty, t'kam shpirt. Qa shpirtit, maj shpirt qene? Plakot i duhet. Duja ma shumë të shni se sa në një. Në gojnë se po vjen krushku me krushku. Ecë. Hajde, gërë. Mirë më rama të gjithëve! Ja, kjo është kërë e jeme. O ti, që thua ti? Se ti e d'akorda? Ooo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 
Pa ju atje, more! Uroja, burro, uroja. Dhe shetër ta uroj pa tjetër. Hajt, hajt. Boni si doni, për kjo vajzë jam bëri tet me dy tjatit. Po si, zeshi, zeshi, ajo e boni punën e vetë. Unë e këm përderë si ta kem nusit djallit. Me le, po dhe kytë birë, ma, ka driblu pa top, i ka fitu dy pipu me për e lejt, me të Thank you.